Kultura dhe tradita jonë mund të promovohet për ditë dhe këtë gjë mund të bëjmë secili. Ka shembuj të jashtëzakonshëm dhe ne i kemi rrëfyer, madje edhe veçëndresa na ka sjell ato rrëfime të organizatave të ndryshme, shumë prej tyre jo qeveritare, që me këtë punë merren për ditë. Dhe rasti konkret është njëra për të cilën sot rrëfim. Cila është ajo? Po, pra një punë të tillë tash e sa vite po e bën edhe organizata jo qeveritare Flaka e Llapit, megjithëse në kushte të vështira ajo po vazhdon punën e saj që e bën më së miri, pra të promovojë kulturën dhe trashëgimin tonë kosovare. Që nga vitin 1990 në Poduje funksionon organizata jo qeveritare Flaka e Llapit. Kjo organizat njihet për aktivitetet e ndryshme që ka ofruar dhe vazhdon të ofroj për banorët e Podujevës. Edhe pas luftës, kjo organizat vazhdon punën dhe aktivitetet si çdo herë tjetër. Fokus ka promovimin e të rinjeve dhe aktivitetet të ndryshme kulturore. Pas lufte, jam angazhua kryesisht me shoqërinë Flaka e Llapit. Tu kemi pas një aktivitet të ngjeshur, se kishë çni kulturore, ka marrë pjesë në shumë festivale, si në Klin, në Bajramcor, në Kaçanik, në Has, në Nistog, në Skenderaj. Pas jetës kulturore, jemi marrë edhe me organizimin e turezave shkencore. Kemi mbajtë shumë tureza. Kemi bajt manifestimet gati 80% të dëshmorëve në zonën e parahtive të Llapit. Në Bibalaj tregon se kjo organizat funksionon me përkraje të qytetarve të cilët nuk heziton që të ndihmojnë në mënyra të ndryshme, qoftë duke ju dhuruar eksponate të ndryshme apo veshje dhe instrumente të vjetra tradicionale. E falenderojmë pronarën e këtij lokali që na ka lëshuar shtëpinë gratis. Unë nuk paguj asnjë cent. Të gjitha këto që po i shihni i kam prej popullit. Unë e shtrit dorën popull. Populli është ai që të mban. Ne na kanë ndihmuar shumë me të gjitha me veshje kombëtare, me instrumentet që po i shihni, me këto shtroja që janë të vjetra, të bukura. Do të thotë kemi shtroja të kohës shumë vjetër që kanë punuar nënat tona. Është janë atje në mërkusht, është cilymi, është qerga e viteve 1920 në maru me në Sylevic, qerg pileshit dhe stegen, e kemi edhe dyshekun. Do të tëtë katër esponata të shtroja të poplit që kanë funksionu në atë ko, prej dorëve të nënëve tona i kemi sot këtu. Në këtë hapsir, ku zhvillon veprimtarin kjo OJQ, ofron edhe kurse të vallëzimit pa pagesë. Unë me këto vajzat shkoj edhe në dasma. Kemi pas dasma shumë. Dasma të i bëjmë Shqip. Vallët i kemi tradicionale, kryesisht i kemi vallët Llapit. Edhe qa pri të mirë. Kemi gardarobë për mbi 40 personat të veshëm, pe grup moshave, pe vjetërve të ri, vajza, të gjitha këto. On, kemi gardaroba të Llapit, që tash është vështirë mi gjithë. Drejtu e si shoqate Zotri Balaj na tregon më shumë detaje rreth eksponateve që gjindën këtu. Si pas ti, të gjithë janë të dhuruara nga qytetarë të ndryshëm. Unë do t'ju tregoj për eksponata, ka dale, kështu që ta janë tirë që të Llapit, kjo shoka Llapit që e thash pak më herët, edhe këta janë tirë që dikun bi 90 vjetë. Ky dysheku që është aq i bukur, kjo pjesa e qylimit ku po doket këtu, është shenjat, simbolet e Shqiponjës.
vështi ka qenë, nuk ka qenë let, po jam përpjek edhe me vënes, i kom marë se kemë ujtë edhe ma shumë se njerëzit i kanë gjuhë në për burloqje. Këtë zgjedh, i kemi thonë këtë njerë zgjedha, është e poetit Adem Gajtonit. Të gjithë tha i kom shti, edhe ja kom qitë etiketin, po dhe e kom shti në fletorë aty, kush në kalon, që në kalon. Që ku është kërë shiku? E ko edhe emnin kush në kalon një palatës, një kosumbi. E gjithë këto eksponate natyrisht të dojnë kujdes të veçantë. Në këtë aspekt, kujdisë drejtuesi organizatës në Bi Balaj. Është fështirë, gjithë do 3 dit apo 4, unë i marë i fshi eksponatet, se mo nuk i mu i t'i gjej. E këtu merëm 2-3 vetë, njëtin ku na edhe bojmë muziken, edhe bojmë qajnë, edhe presëm dhe musafirët. Po, vullneti i mirë nuk ka mungue, ka nardhë, vinë shkollat, shkolla Shabashalja ka nardhë në zënësit e parashkollort, me grupet klasave, me mësusit e tyne, ka nardhë të fshatrave të ladovcit, mësusit, edhe ka nardhë vizituos nga Shqipëria, nga Lezha, nga Baramcuri, ka pas vizituos pre Anglije, Mark Perry, ma ka dhonë edhe një liber, që ka bënë një liber për Kosovë. Gjithë punën e organizatës me tekste veçantë, pjesëmarrje në festivale dhe ahingje të rëndësishme, drejtuesi i saj e ka dokumentuar në fotografi. Ky koncert i thot humanitar, atëherë kam qenë edhe kryetari degës të kulturës në nivel Kosovës, i mbajmë 12 komuna koncert për fëmijë jetima. Ky është festivalin 2012 në komba 3 ditë për Zahir Pajazitin, edhe ka qenë 100 vjetori pa mbarësi Shqipërisë. Anisa Gubetini, që nga mosha 10 vjeçare, është bërë pjesë e kësaj organizate jo qeveritare si valltore. Jam valltore Qyshmëte, prej moshës 10 vjeçare. Jam grup i ri, se nuk jam prej grupe më të reja që në kam për para. Këtë vim tri herë një aftë në shëqatën Flaka e Lapit me i bë ushtrimet. Kemë dorës më festivale, ka pas nevojë dhe ka nevojë që të rritet numëri i valtarev dhe djemve që më u bë grupi sa më i madhështë dhe më e mirë, a më prapë se prapë edhe pëse sënë kërkisat e më dhoja. Na përveç ushtrimet që i bëjmë këtë, pisa më e preferume është kur dalim në skinat më dhoja, ku se cili njëri që është atë i dhisë telefonat me na bo video edhe të rritët pëse ju krejtiri kujtojmë tradita tuna. Vizita ju në organizatën një qeveritare Flaka e Lapit u përmbyll me një performancë të jashtëzakonshme nga valltarët e shoqatës.